Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, është edicioni lajmeve në News24, titujt kryesor. Më në fund majoranca dhe opozita bien dakord të ulen në tryezë për reformën zgjedhore. Takimi i parë po zhvillohet tani në pallatin e Kongreseve, ku Partia Socialiste përfaqësohet nga Damian Gjiknuri, opozita e parlamentit nga Rudina Hajdari, ndërsa Partia Demokratike dhe aleatët e saj nga Oerd Bylykbashi dhe Petrit Vasili. OKB bën një parashikim pesimist për Shqipërinë. Sipas një studimi, vendi ynë në vitin 2100 do të popullohet nga vetëm 500.000 shqiptarë dhe shkak për është emigrimi në masë dhe linçmëria e ulët, Meta kërkon zgjidhje urgjente. Pas denoncimit Partisë Demokratike për kryebashkiakun në Mallakastrës, që akuzon se ka fshehur një dënim në Greqi, Prokuroria e Përgjithshme i kërkon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve formularin e vetdeklarimit të zgjedhurve socialist. Urgjenca pediatrike në QSUT ka ditë që përballet me fluks të lartë pacientësh të vegjël të prekur nga gripi stinor. Prindrit tonë se qëndrojnë për orë të tëra në radhë që fëmia i smur të marrë shërbimin mjekësor. Nëna e 16 vjeçarit Luis Saliaj është e shokuar nga lajmi se 51 vjeçaria Drita Saliaj ishte përdhunuar nga vrasësit e saj para se të mbyteje të hidhej në rezervuar. Ajo thot se Drita e rriti Luisin ndaj ai s'mund të bënte kurrë diçka të tillë. Në Iran vazhdojnë për të tretën ditë protestat antiqeveritare me parullat klerike shporruni dhe video ku grisen posterat e generalit iranian të vrarë nga Shtetet e Bashkuara. Nga ana tjetër, autoritetet nisën arrestimet për aeroplanin e rrëzuar. Një autobus urban u përpi nga toka në një qytet të Kinës, duke shkaktuar 6 të vdekur. Shkak janë bërë punimet jo cilësore në rrugë. Ju një tani për më gjërësisht. Më në fund, majoranca dhe opozita bien dakord të ulen në tryezë për reformën zgjedhore. Damian Gjiknuri nga Partia Socialiste, Oerd Bylykbashi nga Partia Demokratike, Petrit Vasili nga LSI dhe Rudina Hajdari nga opozita në parlament po diskutojnë jashtë parlamentit pikat për të arritur dakordësinë. Do të lidhemi me Ergjys Gjençajn për të marrë më tepër informacion. Ergjys, përshëndetje. Nisi të përshëndetje. Ka nisur pikërisht ditën e sotme negociatat e para mes palëve, mes majorancës, opozitës parlamentare, por edhe opozitës jashtë parlamentare, për sa i përket gjetjes një rrugdalje, mundësisë për miratimin e një reforme zgjedhore konsensuale. Ky është një takim i cili po zhvillohet mes 4 përfaqësuesve. Si kundërthe edhe ti, është bashkëkryetari socialist i Komisionit të Posaçëm Parlamentar të Reformës Zgjedhore, Damian Gjiknuri, bashkëkryetari e opozitës parlamentare në këtë komision parlamentar, Rudina Hajdari, si dhe 2 të mandatuarit e opozitës jashtë parlamentare, ish deputeti demokrat Oerd Bylykbashi dhe ish deputeti Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili. Në këtë takim, opozita jashtë parlamentare vjen me 3 kërkesa konkrete. Kërkesat të cilat janë bërë të ditura pas takimit që kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha pati me aleatët e tij në selinë e Partisë Demokratike. Kështu, opozita jashtë parlamentare, opozita e bashkuar, përfaqësuesit e saj kërkojnë në këtë tryezë që miratimi i reformës zgjedhore të kryhet në mënyrë transparente, gjithëpërfshirëse dhe konsensuale mes partive politike. Si pikë të dytë, opozita jashtë parlamentare kërkon që reformat në zgjedhore të zhvillohet, diskutimet të zhvillohen në një tryezë jashtë parlamentit. Pikërisht në këtë pikë të dytë kemi një ndarje, të paktën deri në tani, mes majorancës dhe Partisë Demokratike opozitës së bashkuar. Pasi majoranca, Partia Socialiste, thekson se Komisioni i Reformës Zgjedhore ka garantuar një vend bosh, një vend në të cilin përfaqësuesi i Partisë Demokratike mund të ulet dhe në këtë komision ka të drejtën e vetos, ndërkohë që Partia Demokratike dhe opozita jashtë parlamentare nuk njohin legitimitetin e këtij komisioni parlamentar të reformës zgjedhore. Ndërkohë që si pikë të tretë, opozita e bashkuar kërkon që miratimi i paketës së reformës zgjedhore do duhet të kryhet nga komisioni më pas nga kuvendi, pikërisht të kryhet miratimi i paketës i gjithë dakordësisë që pritet dhe nëse do të ketë një të tillë mes palëve në tryezën jashtë parlamentit.
Kjo është pikërisht këto janë kërkesat e Partisë Demokratike, të cilat po parashtrohen në këtë tryezë. Mësohet se nuk është shtruar për diskutim çështja dhe kërkesa e opozitës parlamentare për sa i përket ndryshimit të sistemit zgjedhor. Nisur edhe nga fakti se ndryshimi i sistemit zgjedhor nuk përcaktohet thjesht në kodin zgjedhor, por është një përcaktim kushtetues dhe kësaj do duhet një votim në parlament për ndryshim në kushtetut, për të cilën nevojiten 94 vota, por duke marrë parasysh se është një ndryshim kushtetute dhe një rëndësinë specifike që ka një ndryshim i tillë, kërkohet dhe pretendohet një konsensus sa më i gjerë politika. Mbledhja e 4 përfaqësuesve politik zhvillohet pikërisht në Pallatin e Kongreseve, në këtë godinë, në të cilën kujtojmë se më datën 18 maj 2017 u nënshkrua marrëveshja politike mes kryeministrit Rama dhe kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha për zgjedhjet politike të 2017-s. E nëse do t'i bëj një interpretim semiotik këtij momenti, mund të shpresojmë që kjo do të jetë piknisja e një konsensusi politik mes palëve për reformën zgjedhore. Po nisida. Ergyse, pse është tryeza e parë e dialogut, pra mbledhja e parë, a pritet ajo të zgjasë në kohë, e kam fjalën, teksa zhvillohet në Pallatin e Kongreseve dhe janë ulur të gjitha palët në diskutim jashtë parlamentit? Nisida, nuk kemi informacione konkrete për sa i përket kohëzgjatjes së këtij takimi. Është një takim i parë, sikundër tham edhe më herët, kështu që të gjitha palët do të japin, të 4 përfaqësuesit politik do të japin këndvështrimin e tyre për sa i përket reformës zgjedhore, një reformë shumë e rëndësishme dhe një ndër kushtet që Bundestagu i ka vendosur Shqipërisë pra kalimi i kësaj reforme zgjedhore me qëllim plotësimin e atyre kritereve për çeljen e negociatave. Gjithsesi, mësojmë se në përfundim të këtij takimi do të kemi edhe deklarata për mediat nga përfaqësuesit politik pjesëmarrës në këtë takim. Po, faleminderit Ergys për informacionin e përcjell. Faleminderit juve. Opozita jashtë parlamentare mandatoi pak më herët Bylyk Bashin dhe Petrit Vasilin që të ulen në tryezë me majorancën por jashtë parlamentit. Basha tha për gazetarët se opozita mbetet e hapur për të diskutuar në mënyrë gjithëpërfshirëse çfarëdo sistemi zgjedhor. Sot, opozita bashkuar rikonfirmon qëndrimin e saj për nisjen pavonesë dhe përfundimin një ore më parë të reformës zgjedhore dhe mandaton zotin Bylyk Bashi dhe zotin Petrit Vasili për të dakordsuar mekanizmin për ecjen përpara me reformën zgjedhore dhe miratimin e reformës zgjedhore, duke i qëndruar plotësisht të gjitha pikave të parashtruara antetore. E para, krijimin e një mekanizmi gjithëpërfshirës dhe transparent, me pjesëmarrjen e forcave politike dhe mundësinë dhe aksesin e çdo faktori tjetër shoqëror, qytetar dhe të grupeve të interesit. Së dyti, miratimin me konsensus jashtë parlamentit dhe Komisionit të Reformës Zgjedhore të çdo propozimi për reformën zgjedhore. Së treti, kalimin e çdo aspekti të miratuar me konsensus pas një ndryshim në seancën plenare. Dua të falenderoj faktorin ndërkombëtar, në veçanti përfaqësuesit e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Mbretërisë Bashkuar për ndihmën e jashtëzakonshme që kanë dhënë për të shtyrë drejt një produkti i cili është vonuar 4 muaj dhe s'duhet vonohet më asnjë ditë dhe të bëj thirrje përfaqësuesve të palës tjetër të mos vonojnë asnjë çast dakordsinë për këtë instrument për t'ju dhënë shqiptarëve reformën zgjedhore që i hap rrugë zgjedhjeve të lira të ndershme. Zgjidhja e krizës politike do të vijë përmes zgjedhjeve të parakohshme parlamentare në një ditë me zgjedhjet lokale, me një kod zgjedhor që adreson problemet e shitblerjes votës, kërcënimit votuesve, presionit në administratës zgjedhore, depolitizimit policisë shtetit, infrastrukturës zgjedhore, kartave të identitetit, regjistrit gjendjes civile, regjistrit të adresave, lirisë medias, dhunimit apo mos dhunimit të sekretit votës dhe një instrument politik
që garanton vullnetin politik për të zbatuar çdo ligj ekzistues apo që do të ndryshohet me konsensusin e gjithë forcave politike, me transparencë dhe gjithë përfshirje qytetare. Jemi dhe mbetemi të hapur për të diskutuar në mënyrë gjithë përfshirëse dhe transparente me gjithë qytetarët shqiptar çfarëdo sistemi ata dëshirojnë të aplikojnë për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. OKB bën një parashikim pesimist për Shqipërinë. Sipas një studimi, vendi ynë në vitin 2100 do të popullohet nga vetëm 500.000 shqiptarë dhe shkak për këtë është emigrimi në masë dhe lindshmëria e ulët. Presidenti Meta kërkon dialog dhe zgjidhje urgjente. Aktualisht Shqipëria llogaritet të ketë rreth 2.9 milion banor, por parashikimet për popullimin e vendit tonë janë shumë pesimiste. Në vitin 2100 Shqipëria rrezikon të mbetet një vend me vetëm 512.000 banor. Këtë skenar parashikon Organizata e Kombeve të Bashkuara, sipas së cilës pas 80 vjetësh në këtë vend do të jetojnë afërsisht 1/6 e popullsisë aktuale. Ky parashikim është më i errët se sa i vitit 2018, kur OKB parashikonte se në vitin 2100 popullsia e Shqipërisë do të ishte 860.000 banor. Por ulja e shifrës së parashikuar brenda një viti është ndikuar nga disa faktorë, si rënja e lindshmërive dhe largimi i shqiptarëve nga vendi. Shifrat e Organizatës së Kombeve të Bashkuara për presidentin Ilir Meta janë një këmban alarmi, rreziku i vërtetë rus që i kanoset vendit, për të cilin duhet urgjent dialog dhe zgjidhje. Kambanat e alarmit po bien. Stop shpopullimit të Shqipërisë. Ky është rreziku i vërtetë rus që i kanoset vendit. Kjo është sfida më madhore që kërkon urgjent dialog, zgjidhje dhe kthimin e shpresës për të gjithë shqiptarët. Nën kushtet e Bundestagut janë harta e rrugës së Shqipërisë europiane. Koha është tani, nuk mund të ketë Shqipëri pa shqiptar. Prej disa vites Shqipëria po përjeton një rritje të emigracionit. Sipas Eurostat, aplikimet për azil në 5 vitet e fundit kanë arritur në 200.000, ndërsa ka edhe më shumë shqiptar të tjerë që thjesht largohen dhe nuk kthehen më. Urgjenca pediatrike në QSUT ka disa ditë që po përballet me një fluks të lartë pacientësh të vegjël të prekur kryesisht nga gripi stinor. News24 pa nga afër situatën e rënduar që krijohet në orët e pasdites, ku i gjithë fluksi duhet të përballohet nga 2 mjek dhe 3 infermier. Prindrit e intervistuar thënë se kishin qëndruar deri 4 orë në radhë me fëmijën e sëmur në krah për të marrë shërbimin mjekësor. Pas krave të mi ndodhet dera kryesore e urgjencës pediatrike në QSUT. Ora është 6:20 e mbrëmjes dhe brenda sallës së pritjes janë me 10 fëmijë të vegjël që presin të vizitohen. Ka prindër që thonë se kanë deri në 4 orë që presin të vijë rradha me foshnjë në krah, ndërsa tabela elektronike në murin e urgjencës deri në orën 18 të mbrëmjes shënon 207 vizita të realizuara. Sa kohë ke që pret? Nga ora 2, ora është 6 dhe akoma po presim me 202 në radhë, po me 2 mjek thot po punohet. Tani sot i presim radhën. Ndërkohë i fundit në radhë ka numrin 253. Sa ti je në radhë? I 253. Paktën 2 orë duhet me radhë. T'ja tregojmë kamerës? Patjetër. Kjo është 236. Qëndrimi për orë të gjata në radha provokon jo pak tension mes prindërve dhe stafit të urgjencës, ndërsa këta të fundit kanë detyrë të mbajnë radhën. Po s'dohet puna me 2 mjek, se s'ke fajti, se s'jam do të përtit ty, moj. Po s'ke pun ti, moj, se jo, mos e prit përtit me ti. Pa i shef gjithë këto si i ke këtu. Se lanë nëmë, dhe që janë gjithë mi, janë gjynok, moj. Prindër të tjerë zgjedhin të presin jashtë në të ftohtë, bashkë me fëmijët e vegjël që skuqen nga temperatura, pasi kanë frikën e mbivendosjes së sëmundjeve, si rezultati i ajrit të rënduar që krijohet në hollin e urgjencës. Po pse po pret tu jashtë, se këtu është dhe ftohtë? Merë një gjë tjetër aty brenda. Merë një virus tjetër në gjë. Që të bëm presim jashtë? Jashtë kamerës, mjekët pohojnë se shumica e rasteve kanë simptomatik gripale, temperaturë të lartë, të vjella, koll, rrjedhje hundësh, pa fuqi, por mes tyre ka edhe raste me komplikacione që shtrohen në spital. Me koll e kam shumë. Temperaturë 39, 40 i shkoj.
Dhe kam pas edhe me epilepsi, me vizituesës bë. Mjeku mashtrovi aty tani, fëmija ka të vjella, ka temperaturë, në 41 kam sjellë. Prindi që intervistojmë ka një recet në dorë nga spitali, me të cilën i drejtohet farmacisë për të bler ilaçe dhe shiringa. Vetë blej ilaçet jashtëm në farmaci aty dhe po i marr vetë. Shiringat. E njëjta histori përsëritet çdo vit gjatë sezonit gripal, dhe pse Ministria e Shëndetësisë ka eksperimentuar jo pak për të decentralizuar dhe shpërndar urgjencat pediatrike në 3 poliklinika në Tiranë, respektivisht poliklinika 7, 8 dhe 10. Kam qenë tek qendra Teoxhaku, mos gaboj, aty punohet me një mjek dhe një infermier, por çfarë mund të bëjë një mjek dhe një infermier ku mund të ketë 15 vetë në radhë dhe tek e fundit ajo një do të marri dhe është vetëm një shtrat, dhe ai shtrat vetëm për të zënë për një shtrat i bie, kështu që detyrimisht dyndemi në QSOT pastaj në qendrën e më të madhe. Janë ato qendra të hapura, por nuk janë funksionale aq sa duhet për popullsinë. Shkaqet mbeten të njëjtat. Dyndja e të gjithë urgjencave nga Tirana dhe rrethet drejt të vetmes urgjencë kombëtare pediatrike, dhe nga ana tjetër 2 mjekë, 3 infermierë në turn, që duhet të durojnë ngarkesën disa fish, që fare lehtë mund të çojnë në gabim mjekësor, për shkak të punës me normë dhe nën presionin e prindërve të acaruar. Mjek janë pak, sa mos me thonë hiç. Janë pak fare. Një vit e gjysmë më parë, teksa inauguronte ambientet e rikonstruktuara të urgjencës pediatrike në QSUT, Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu i devijoi pyetjes së News24 mbi nevojën e shtimit të stafit mjekësor në këtë urgjencë, duke dhënë një përgjigje pa përgjigje. Dhe në momentin që ne shfrytëzojmë kapacitetet që kemi dhe pastaj kërkojmë dhe fuqishtesë, atëherë do themi që e arritëm. Por ky është një hap shumë i mirë që vlen për të përshëndetur. Nëna e 16 vjeçarit Luis Salia i shprehet e shokuar nga lajmi se 51 vjeçaria Drita Salia ishte përdhunuar nga vrasësit e saj para se të mbytej e hidhej në rezervuar. Nëna thot se Drita e rriti Luisin, ndaj ai s'mund ta bënte kurrë diçka të tillë. Ajo kërkon dënim për çdo krim që mund të ketë kryer i biri. Një ditë pas faktit të ri që doli nga hetimet për vrasjen makabre në fshatin Gjerbës të Mallakastrës, ku Drita Salia i para se të lidhej me litare të hidhej në rezervuar, u përdhunua, flet mamaja e 16 vjeçarit Luis Saliaj, nipi burrit të viktimës. Mimoza Saliaj nuk e beson kurse si që i biri të ketë marrë pjesë në përdhunimin e 51 vjeçares. Drita ka rritur djalin tim. Ne kemi shkuar atje dhe ajo vinte dhe unë veja atje. Nuk jam dakord se nuk e bënte djalim, ajo e ka rritur djalin tim. Luisi e kishte 9 Dritën dhe nuk e bënte kurrë këtë. Mimoza kërkon që djali i saj të marrë dënimin e merituar për çdo krim që do të vërtetohet se ka kryer. Për ato që ai ka bërë, siç flitet, nëse e ka bërë, Luisi ti flasi të thotë të vërtetën dhe të marrë atë që meriton. Krimi i rënd ndodhi mbrëmjen e 5 janarit në banesën e Drita Saliaj teksa të rinjt shkuan në orët e vona të darkës. Në dosjen e prokurorisë thuaj se gruaja është përdhunuar para se të vritej, bazuar kjo mbi deklarimet e 16 vjeçarit Sindi Shehaj, i cili ka rrëfyer se kishte parë që 26 vjeçari Erviz Zotaj abuzoi me 51 vjeçaren dhe më pas e mbyti me peshqir, ndërsa Luis Salia i gjeti 2 litar me të cilët e lidhen Dritën dhe e futën në makinë për të shkuar drejt rezervuarit të fshatit Lumar. Trupi i pajeti 51 vjeçares u gjet 2 ditë më pas, më 7 janar, kur familjarët kishin nisur kërkimet për humbjen e saj. Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka pranuar kërkesën për gjykim të shkurtuar të Gentian Durakut, i akuzuar si pjesë e grupit të strukturuar kriminal që ka kryer vjedhje në 51 banesa në shtetin gjerman. Duraku arrestua në Shqipëri pas hetimeve të autoriteteve shqiptare bazuar në letër porosine ardhur nga Gjermania. Gentian Duraku përdorte pasaportën e të vëllait për të udhëtuar jashtë vendit dhe kjo bëri që dyshimet e para të mos binin mbi të. Vetëm pas krahasimit të shenjave të gishtërimve të zbuluara në banesat e grabitura, u arrit të bëhej identifikimi pas disa seancave pyetje dhe kontrollit të ushtruar në shtëpinë e tij, ku u gjetën disa nga sendet e vjedhura
mbledhura. Ai vendosi të pranojë se ishte i përfshirë në grupin e grabitësve që kishte bërë Kërdin. Hetimet zbuluan faktin se grupi bastiste banesat nga e hëna deri në të shtunë, ndërsa të dielën e bënin pushim. Gjithashtu, në disa prej banesave ku kanë hyrë, ka rezultuar se janë shkaktuar vetëm dëme materiale, ndërsa nuk është marrë asgjë prej andej. 2 shqiptarët e tjerë, Elis Dalipaj dhe Mihal Gjaferaj, pjesë e grupit të vjedhjeve, janë arrestuar në Gjermani. Pas denoncimit të Partisë Demokratike për kryebashkiakun e Mallakastrës që akuzon se ka fshehur një dënim në Greqi, Prokuroria e Përgjithshme i kërkon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve formularin e vetdeklarimit të zgjedhurit socialist. Prokuroria e Përgjithshme është vënë në lëvizje pas denoncimit të Partisë Demokratike se kryetari socialist i Bashkisë së Mallakastrës Qerim Ismailaj ka fshehur dënimin e 25 shkurtit 2000 në Greqi me 3 vjet burgim nga gjykata e Kios. Me qëllim vijimin e hetimeve, Prokuroria e Përgjithshme i është drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për t'i vënë në dispozicion formularin e vetdeklarimit të kryebashkiakut Ismailaj, kërkesë e cila mban firmën e kryeprokurorit Olsian Çela. Referuar kësaj kërkese dhe informacionit në përmbajtjen e saj, nevojiten verifikime të mëtejshme për të përcaktuar nëse ky subjekt është në kushtet e ndalimit të ushtrimit të funksionit që mban, të parashikuara nga neni 2 ligjit numër 138, fraksion 2015, për garantimin e integritetit të personave që zgjidhen, emërohen ose ushtrojnë funksione publike. Për këtë arsye kërkojnë përcjelljen sa më parë në Prokurorinë e Përgjithshme të formularit të vetdeklarimit të zotit Qerim Ismailaj, si dhe bashkëlidhur çdo veprim paraprak të kryer nga ana juaj për të vijuar me verifikime më të thelluara në zbatim të nenit 8 të ligjit numër 138, fraksion 2015. Pak ditë më parë, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi deklaroi se kreu i Bashkisë Mallakastër nuk ka reflektuar në formularin e vetdeklarimit dënimin e marrë nga gjykata greke. Në formularin e vetdeklarimit që Qerim Ismailaj ka depozituar pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ai ka pranuar se ka qenë në emigracion në Greqi, por se nuk ka shënuar asnjë vendim gjykate për dënimin e tij, apo të ketë qenë në burg apo i hetuar. Pas denoncimit të Partisë Demokratike, kryetari i Bashkisë Mallakastër ka deklaruar se nuk ka pasur dieni për vendimet e marra ndaj tij, dhe se do të ndjek çdo rrugë ligjore për të zbardhur të vërtetën. Ndërkohë, kreu i grupit kuvendor socialist Aulan Balla ka theksuar se Partia Socialiste nuk mban përgjegjësi. Ai ftoi prokurorin të nisë sa më parë hetimet, por duke theksuar se asnjë faktor politik nuk duhet të luajë rolin e hetuesit. News24 ka zbardhur konkluzionet e tryezës për reformën zgjedhore. Do të lidhemi tani drejt për drejt me Ergys Gjençajn përsëri për të marrë informacionet më të fundit. Ergys, linja për ty. Nisita si kundër e the dhe ti janë zbardhur tashmë dhe konkluzionet e këtij takimi mes palëve politike për sa i përket gjetjes së një dakordësie për reformën zgjedhore. Duket se majoranca ka marrë në konsiderat kërkesën e opozitës për diskutimet e paketës së reformës zgjedhore në një tryezë politike mes palëve. Kësaj është rënë dakord që të formohet këshilli politik me përfaqësues të opozitës, drejtuesve të Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe përfaqësuesve të grupeve parlamentare në kuvend. Ky këshill pritet të mblidhet brenda janarit të këtij viti, pra brenda këtij muajit. Pjesë e këtij këshilli do të jetë një përfaqësi politike me 2 persona nga opozita jashtëparlamentare dhe ekspertë e saj. Pjesë e diskutimeve të këtij këshilli do të jenë të gjitha rekomandimet e OSBE-ODIR-it për sa i përket reformës zgjedhore, ndërkohë që theksohet që çdo kërkesë që do vi pra këtij këshillit do të duhet për të diskutuar do duhet të ketë një dakordësi unanime. Duket se kjo lidhet edhe me kërkesat e opozitës parlamentare për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Dhe pikërisht kërkesa e opozitës parlamentare për ndryshimin e sistemit zgjedhor nuk është pjesë e këtyre konkluzioneve. Gjithsesi, në përfundimet e këtij takimi, në konkluzionet e këtij takimit mësohet se për të ndihmuar gjithë ecurinë e procesit të reformës zgjedhore që do të bëhet pranë këtij këshilli politik, do të ketë asistent, do të kërkohet asistenca e përfaqësuesve të OSBE-s. Sipas konkluzioneve, theksohet se për projekti përfundimtar i dakordsuar mes palëve, sipas këtij dokumenti do të miratohet nga kuvendi në përputhje me procedurat parlamentare. Gjithashtu nënvizohet se shumica parlamentare angazhohet që të mos kryejë ndryshime në Komisionin e Reformës Zgjedhore
dhe në seancë plenare, kur do të shtrohen pikërisht ndryshimet për votim. Në tekstin, pra nuk do ketë asnjë ndryshim në tekstin e miratuar nga Këshilli Politik. Palët angazhohen, kjo është pika e fundit e konkluzioneve, palët angazhohen që reforma zgjedhore të përfundojë jo më vonë se 15 marsi i këtij viti. Pra duket se jemi në rrugë të mbar. Pra këto janë sinjalet e para për arritjen e një kompromisi politik mes mazhorancës socialiste dhe partive të opozitës jashtë parlamentare. Pra, mbetet për të parë data se kur do të mblidhet Këshilli Politik, si kundër e thamë dhe në konkluzione është përcaktuar që brenda këtij muaji do të ketë një mbledhje të Këshillit Politik dhe më pas për të ecur pikërisht me gjitha diskutimet për sa i përket ndryshimeve në legjislacionin zgjedhor. Po nisidam. Për të gjitha informacionet që përcollen në studio. Faleminderit juve. Do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak në studio në transmetim të drejtë për drejtë. Kthehemi drejt për drejt sepse ka një deklarat për media nga Erdylyk Bashi, përfaqësuesi i Partisë Demokratike në tryezën për reformën zgjedhore, do ta ndjekim. Do të presim pak momente sa po të realizohet lidhja e drejt për drejt, po. Kaq kohë është nga kërkesa jonë që daton muaj më parë, për të arritur këtë do të ngrihet një mekanizëm, do institucionalizohet një forum i cili do të jetë Këshilli Politik, i cili do të mandatojë më pas punën për të kryer gjithë këtë reformë. Praktikisht është hedhur një hap në raport me një moment të rëndësishëm që ka të bëjë me plotësimin e një kushti kyç të Bundestagut gjerman, lidhur me hapin negociatave për antarësim, pra dhe për përparimin e integrimit evropian, dhe që e shëndosh një proces tashmë shumë të smur nga një anshmëria për të ndërtuar një proces konsensualiteti dhe gjithë përfshirje, por dhe me ato garanci të ekspertizës në radhë parë ndërkombëtare, e cila garanton soliditet dhe adreson ato çështje të cilat kanë qenë shkaku i shkatërimit të besimit, po dhe në praktik të zgjedhjeve të mbajtura në Shqipëri në kohët e fundit. Baza e parimeve është një bazë e cila është një bazë parimore për para dhe mbi çdo gjë tjetër, dhe njëherëzi krijon dhe mundësinë që të gjithë aktorët dhe faktorët të kenë mundësi të shprehen, por njëkohësisht të realizohet pra gjithëpërfshirja dhe ai konsensualitet i cili i ka munguar procesit dhe ka bërë procesin që ai të mbeste në vend dhe bashkë me të mbeste pa u realizuar dhe një objektiv themelor për integrimin evropian. Kështu që besoj që në këtë moment është hedhur një hap në këtë drejtim, i cili në rast të përgjegjshmërisë së dur dhe të lojalitetit plot nga pala tjetër, do të ishte një mundësi për të ecur përpara dhe për të çliruar vendin jo vetëm nga damka e zgjedhjeve të manipuluara dhe të blera, por njëkohësisht do rihapte një proces politik në drejtim të integrimit evropian, i cili ka ngelur rrezikshëm dhe në udhkryq sikur më parë për Shqipërinë. Opozita shprehur se nuk do të ulej në një tryezë me Damian Gjiknurin, bashkëkryetar. Çfarë ndodhi që ndryshua qendrim? Nuk kemi ndryshuar asnjë qendrim, por nuk kemi imponuar dhe nuk imponojmë zgjedhjet e palës tjetër dhe preferencat e saj. Ne jemi këtu pikërisht mbi bindjen e me bindjen për ndërtimin e një procesi solid dhe të shëndetshëm dhe të pakontestuar nga palët. Faleminderit. Vetëm për rekomandime? Faleminderit. Molotov apo mjetet të tjera të cilat ndërshkojnë dhe në fakt dëmtojnë Shqipërinë dhe imazhin e saj, por edhe qytetarët shqiptar. Mendoj se sot PD-ja dhe LSI-ja pranuan që rruga që vërtet do të jepte zgjidhje kësaj krize politike është pikërisht duke ardhur me ide dhe me plane konkrete. Sot ne diskutuam këto plane, diskutuam rreth një kuadri, pra bashkëpunimi në vijim në lidhje me reformën zgjedhore. Kjo patjetër do kërkoj konsensus nga të gjitha palët, por megjithatë unë dua të theksoj këtu se vullneti i opozitës do vazhdoj brenda parlamentit sa i takon ndryshimit të sistemit, sepse çfarëdo të bëhet, ne besojmë fort te principi se
shqiptarët ka nevojë që të rikthehet sovraniteti në parlament. Çfarë besojmë ne fort është që shqiptarët të kenë një kod zgjedhor dhe një sistem zgjedhor që i jep atyre të drejtën e tyre të lirë për të patur një përfaqësim dinjitoz brenda parlamentit. Dhe ju garantoj që unë do luftoj deri në fund për këtë betejë, bashkë me grupin tim parlamentar, që vërtet ne treguam sot të gjithë shqiptarëve që ne zgjodhëm rrugën e duhur, pra atë të shtetit, atë të institucioneve, atë të një dinjiteti plotësisht të drejtë dhe me parimet të forta demokratike. Ju falenderoj, gjithë të mirat.